Dita e djeshme shënoja fatin përfundimtar për heqjen e rrethimeve metalike pranvarreve të varrezave të vjetra të qytetit në mënyrë vullnetare nga familjarët apo të afërmit. Tashmë është rradha e institucioneve për të ndërhyrë. Shpëtimi Hidri, drejtuesi i ndërmarrjes së shërbimeve komunale Durrës, shpreh se kjo nismë ka ardhur si një kërkesë e qytetarëve. Ndërkaq, aksioni i nisur jo vetëm do të jetë në funksion të heqjes së këtyre rrethimeve metalike të vendosura në mënyrë të palishme, por do të shërbejë edhe për pastrimin dhe sistemimin e varrezave të vjetra dhe të reja të qytetit. Bashkia Durrës ka marrë iniciativë për pastrimin e varrezave të reja dhe të vjetra. Dy ndërmarrjet e bashkisë, ndërmarrja rruga Ura dhe shërbim komunale, po bëjnë lirimin e hapësirave të zëna nga qytetarët. Por kjo iniciativë vjen më tepër nga kërkesa e vetë qytetarëve për prerjen e këngjellëve për të bërë të mundur kalimin dhe ecjen në rrugicat për të çuar në banesën e fundit të afërmit të tyre. Ne si bashki kemi lajmëruar të gjithë qytetarët Durrësak. Ka 3-4 ditë që kanë filluar vetë heqjen e këngjellave. Ne do vazhdojmë nga dita e sotme në vazhdim për heqjen e të gjithë këngjellave që bëjnë pengesë për ecurinë e punës dhe të qytetarëve që të shkojnë tek të afërmit të tyre. 120 është numri i familjeve që janë përgjigjur kërkesës së bashkisë së Durrësit, ndërsa megjithëse fati shtatëditor për heqjen e rrethimeve metalike në mënyrë vullnetare ka përfunduar, qytetarët të asistuar nga punonjësit e ndërmarrjeve përgjegjëse mund të largojnë këngjellat, streat apo rrethimet e tjera të vendosura pranvarreve të afërmve të tyre të varrezave të vjetra të qytetit.